Presidenti Stevo Pendarovski vlerëson se nuk janë terrorist personat të cilët më 27 prill të vitit 2017 hynë dhe ushtruan dhunë në kuvend. Ai këtë vlerësim e ka bërë në një intervistë për televizionin Kanal 5, ku tha se ai ka njohuri për terrorizmin dhe sigurinë dhe se atë vepër nuk e sheh si akt terrorist. Pendarovski ka thënë se nuk do të amnestoj personat e dënuar për këto ngjarje, por ai pajtohet me rigjykim të këtij rasti. Unë njerëzit fillimisht i pyeta rreth meja për çfarë vepër penale ndiqen. Unë e di që një vepër e tillë penale. Mendoj, formulim të tillë nuk ishte as në atë kohë, as në ish Jugosllavi, as në vitet 90. Më vonë u pranua, pasi unë diçka di rreth terrorizmit dhe problemeve të sigurisë dhe dilemave. Konsideroj se ata persona që hynë brenda nuk ishin terrorist. Kjo deklaratë e presidentit Pendarovski ngjalli reagime të shumta në opinion dhe u interpretua si paralajmërim për amnesti ose rikualifikim të veprës në fjalë. Në një pyetje të Mias, nëse Pendarovski po planifikon falje për sulmuesit e kuvendit, nga kabineti i tij sqarojnë se ai sugjeron që nëse dikush ka prova të reja, të cilat mund të ndikojnë ndjeshëm në rezultatin e procedurave, është e nevojshme të përdoren mjetet e jashtëzakonshme juridike të garantuara ligjërisht që potencialisht mund të çojnë në fillimin e procedurave. Që të mos politizohet e gjithë procedura, se cili që posedon dëshmi të reja duhet t'i çojë në gjykat dhe jo t'i jepet ngjarjes t'i jap kualifikime politike. Si legalist, presidenti Pendarovski konsideron se kjo është e vetmja mënyrë që të zgjidhen dyshimet. Duke komentuar personat të cilët akuzohen drejt për drejt për dhunën e ushtruar ndaj Zjadin Selës, Zoran Zaevit dhe deputetëve të tjerë, Pendarovski ka thënë se ata duhet të akuzohen për dhunë.